الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nga sot do t'i rikthehem temës për të përmendur sahabët e Bedrit. Sahabi i parë që do të përmend sot është Hazret Sinan ibn Abi Sinan, i cili vinte nga fisi Banu Esed, që ishin aleat me fisin Banu Abdishams. A i mori pjesë në betejën e Bedrit, në betejën e Uhudit, në betejën e Khendekut dhe në Hudejbia dhe gjitha beteja që i dërguri Allahut sallallahu alaihi wasallam ju desh të bonte, a i mori pjesë bashkë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në bejti Ridwan, kush bëri betin e parë? Në lidhje me këtë ka thënie të ndryshme, sipas disave Hazrat Abdullah bin Umari ishte ai që bëri betin e parë, sipas disave ishte Hazrat Salma al-Akwa dhe sipas disave të tjerë ishte, pra sipas Vagdit, ishte pikrisht Hazrat Sinan ibn Abi Sinan, ishte ai i cili bëri betin i pari, dhe sipas disave ishte babai i Hazrat Sinanit e gëzoi këtë pozitë. Sidoqoftë, në histori përmendet që në gjatë bejtit Rizvan, kur i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam filloi të merrte bejt sahabëve, Hazrat Sinani radhiyallahu anhu zgjati dorën dhe tha: "Merrni bejtin tim." I dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam e pyeti: "Për çfarë bën bejt?" Pra be, Hazrat Sinani radhiyallahu anhu tha: "Për atë që e keni ju në zemrën tuaj, o i dërguri Allahut." I dërguri Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Çfarë kam unë në zemër, a e di?" Ai natyrisht ishte edukuar me frymën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët e tjerë, dhe ju përgjigj për fitoren ose për rënien dëshmor. Pas kësaj edhe të tjerët pohuan që edhe ne do të bëjmë be pikrish për këtë gjë, për atë për cilën Hazrat Sinani radhiyallahu anhu bëri bejt. Hazrat Sinani radhiyallahu anhu ishte një ndër sahabët kryesor muhajir. Kur Tulejha bin Khuwailid deklaroi të ishte profet, ishte pikrisht Hazrat Sinani që e njoftoi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam përmes një letre, dhe në atë kohë ai ishte mbikëqyrës i fisit Banu Malik. Sahabi i dytë që do të përmend sot është Hazrat Mahja, i cili ishte sklavi i Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, pra në fillimet e tij. Babai i tij ishte Salih. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe ishte i pari që ra dëshmor. Ai vinte nga Jemeni. Në fillimet e tij ai kishte ardhur si i burgosur tek Hazrat Omeri. Atëherë Hazrat Omeri, duke i bërë mirësi, e liroi. Ai ishte i pari nga muhaxhirët. Mori pjesë në betejën e Bedrit dhe ai ka pozitën e lartë në historinë islame, siç u thash, që ai ishte dëshmori i parë i ushtrisë islame. Po gjende mes dy ushtrive, papritmas erdhi një shigjet dhe qelloi, dhe ai me një hera dëshmor. Amir bin Hadrami ishte ai që e martirizoi. Hazrat Said bin Musayyib thot që
fjalët e fundit duke rënë dëshmor pra të Hazret Mahja thoshte këto fjalë ana muhja wa ila rabbi arja, që unë jam Mahja dhe tek Zoti im po kthehem. Hazret Mahja ishte ndër ata për cilët Zoti i Madhrishëm zbriti këtë ajet: wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداوة والعشي يريدون وجهه. Pra mos i përzë ata të cilët i luten Zotit të tyre mëngjesit dhe në mëngjes dhe në mbrëmje duke kërkuar pëlqimin e tij. Përveç atij në këtë ajet ky ajet referohet edhe sahabëve të tjerë siç ishte Hazret Bilali, Hazret Suhaibi, Hazret Ammar, Hazret Khababi, Hazret Utba bin Ghazwan dhe Hazret Ausi. Kjo nuk do të thotë që nauzu billah i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i përzinte sahabët e varfër, përkundrazi ai atyre ata i nderonte dhe i respektonte jashtëzakonisht shumë. Shembullin e tyre nuk gjejmë dot diku tjetër, edhe kjo gjë vërtetohet edhe nga hadithet edhe nga vetë rrëfimet e këtyre sahabëve. Në fakt, në këtë ajet Allahu i Madhrishëm u jep përgjigje njerëzve të pasur të cilët donin që atyre t'u jepe më shumë nder, më shumë pozitë sepse ishin më të pasur. Atëherë Allahu i Madhrishëm i dërgoi profetit këtë ajet që unë këtë e kam porositur profetin që ai të mos i përzinte, pra të mos i braktiste njerëzit e varfër që ishin të zhytur në adhurimin ndaj Zotit, edhe t'i nderonte, t'i respektonte, sepse në sy të Zotit pozita e fisit, vlera e pasurisë suaj është më e vogël se sa ishte niveli i adhurimit këtyre të varfërve. Pra, kjo përgjigje ishte për ata të pasur që thoshin se janë më të mëdhenj në pozitë me demek dhe meritojnë një nder më të madh se sa të varfërit. Një tjetër sahabë është Amir bin Mukhallad. Nana e tij quhej Amara bint Khansa dhe ai vinte nga fisi Khazraj, Banu Malik bin Najjar. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit dhe pikërisht në ditën e Uhudit ai ra dëshmor. Një tjetër sahabi ishte Hazret Hatib bin Amr bin Abd Qais e Abd Shams. Nofka e tij ishte Abu Hatib dhe ai vinte nga fisi Banu Amir bin Lui. Nana e tij quhej Asma bint Harith bin Naufel, e cila vinte nga fisi Ashja. Hazret Suhail bin Amr, Hazret Sulaid bin Amr dhe Hazret Zakran bin Amr ishin vëllezërit e tij. Nga fëmijët e Hazret Hatibit ishte Amr bin Hatib dhe nana e tij ishte Vejta bint Alqama, pra të djalit. Para se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vinte në Dari Arqam, Hatib pranoi Islamin me tabligun e Hazret Abu Bekrit. Ai bëri 2 herë mërgim në Abisini dhe sipas një rrëfimi i pari që mbëriti në Abisini në mërgimin e parë ishte pikërisht Hazret Hatib bin Amr bin Abd Shams. Kur ai mërgoi nga Mekka në Medinë, qëndroi në shtëpinë e Hazret Jafa bin Abdul Munzir, i cili ishte vëllai i Abul Baba bin Abdul Munzir. Në betejën e Bedrit ai mori pjesë bashkë me vëllain e tij Hazret Sulaid bin Amr dhe mori pjesë edhe në betejën e Uhudit. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u martua me Hazret Sauda bint Zamra dhe sipas disave këtë martesë organizoi
Hazrat Sulaid bin Amr dhe sipas disave tjerë ishte pikrisht Hazrat Abu Hatib bin Amr i cili që organizoi këtë martesë dhe prika që u caktua në atë kohë ishte 400 dirham. Disa të dhënat të kësaj martese përmenden në Tabaqatul Kubra. Hazrat Sauda asaj ju ndroi jetë bashorti i parë që ishte Hazrat Sakran bin Amr, që ishte vllai i sahabit në fjalë, pra Hazrat Hatib bin Amrit, dhe në kohën kur ata u kthyen nga Abisinia në Mekë, kur Hazrat Sauda përfundoi periudhën e pas vdekjes burrit, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i dërgoi propozim. Hazrat Sauda tha që çështja ime është në dorën tuaj. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, cakto një burr nga populli jot që të mbikëqyr këtë martesë. Atëherë Hazrat Sauda caktoi pikrisht Hazrat Hatib bin Amr dhe kështu ai e organizoi martesën e saj me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Sauda ishte gruaja e parë me të cilën profeti sallallahu alaihi wasallam u martua pas Hazrat Hatijes. Hazrat Hatibi mori pjesë edhe në Bejti Rizwan që u bë në Hudaybia. Një tjetër sahab ishte Abu Hazima bin Aus. Nana e tij quhej Umra bint Mas'ud dhe ai ishte vllai i Hazrat Mas'ud bin Ausit. Hazrat Mas'ud bin Ausi gjithashtu mori pjesë në betejën e Bedrit. Hazrat Abu Hazima mori pjesë në betejën e Bedrit, Uhudit dhe Hendekut dhe në gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai ndroi jetë në kohën e kalifatit të Hazrat Osmanit. Një tjetër sahab ishte Hazrat Tamim Maula Kharash, i cili ishte sklavi i liruar i Hazrat Tamim as-Khirashit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazëri mes atij dhe mes Hazrat Khabbab bin Atbas, i cili gjithashtu ishte një sklav i liruar. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Sahabi i radhës është Hazrat Munzir bin Qadama. Hazrat Munzir bin Qadama vinte nga fisi Banu Ghanam. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Dhe sipas Allama Waqdit, ai ishte caktuar mbikëqyrës për të burgosurit e Banu Qenqas. Pastaj Hazrat Harith bin Hatib ishte një sahab i betejës e Bedrit. Nofka i tij ishte Abu Abdullah. E ama quhej Amama bint Samit. Ai vinte nga fisi Aus i Ensarve. Hazrat Thalaba bin Hatib ishte vllai i tij. Hazrat Harith bin Hatib dhe Hazrat Abu Lubaba bin Abdul Munzir gjithashtu po shkonin bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam për betejën e Bedrit dhe në vendin e quajtur Rauha, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e caktoi Hazrat Abu Baban si kujdestar të Medinës, kurse Hazrat Harith bin Hatibin si emir i fisit Banu Amr bin Auf. Por të dy i përfshiu si ushtar të kësaj beteje dhe u dha pastaj edhe plaçkat e luftës. Hazrat Harith bin Hatib mori pjesë kështu në betejën e Bedrit, në Uhud, në Khandek dhe gjithashtu edhe në Bejtin Rizwan bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai përfshihet si ushtar i betejës së Bedrit sepse kishte dalë nga shtëpia me niyetin që do të merrte pjesë dhe vetëm profeti sallallahu alaihi wasallam e ktheu në Medinë me një detyrë të rëndësishme. Në luftën e Khejberit, një hebre që ishte në sipër kalas, qëlloi me shigjet dhe
që shpoi kokën e tij dhe ai ra dëshmor. Hazrat Thalaba bin Zaid ishte një sahab tjetër i cili vinte nga fisi Khazraj i Ansarve. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe ai ishte babai i Hazrat Thabit bin al-Jaza. Al-Jaza ishte titulli i tij. Al-Jaza i thoshin sepse Al-Jaza do të thot i fort me kuraje dhe madje edhe trarit i thon Al-Jaza. Pra ai ishte me zemër të fort dhe me vullnet të fuqishëm dhe për këtë arsye shquhe me këtë titull. Ne nuk gjejmë rrëfime të tjera rreth Hazrat Thalaba bin Zaidit. Sahabi tjetër është Hazrat Uqba bin Wahab. Ati i thonë edhe Ibni Abi Wahab. Ai vinte nga fisi Banu Abdushams i cili ishte aleat me Abdi Manaf. Ai mori pjesë në Bedër, në betejën e Bedrit, në betejën e Uhudit, në betejën e Hendekut dhe në betejë tjera bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Një herë në Medinë erdhi një delegacion i hebrejve dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam atyre u bëri tabligh, pra u bëri dawa, të cilën ata e mohuan haptas dhe për këtë disa sahab i qortuan dhe ndër ata ishte pikërisht edhe Hazrat Uqba bin Wahab. Kjo ngjarje përmendet në histori që një herë erdhi një delegacion i hebrejve i përbër nga Numan bin Aza, Bari bin Amr, Shath bin Adi e tjerë dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam diskutoi me ta, u bëri thirrje drejt Islamit, drejt Allahut dhe i paralajmëroi për ndëshkimin prej tij. Dhe për këtë ata thanë: "O Muhammed, për çfarë na alarmon? Ne jemi bijtë e Allahut dhe jemi të dashurit e tij, ashtu siç të krishterët thonë." Dhe për këtë Allahu i Madhrishëm zbriti ajetin: "Wa qalet al-yahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u walillahi mulku as-samawati wal-ardi wama baynahuma wa ilayhi al-masir." Përkthimi është që ata thanë, pra hebrejt dhe të krishterët thanë se ne jemi bijtë e Allahut dhe të dashurit e tij. Thuaju, përse atëherë Allahu ju ndëshkon për mëkatet tuaja? Përkundrazi jeni njerëz të thjesht nga ata që krijoi Allahu. Ai e fal këtë doje dhe ndëshkon këtë doje. Allahut i përket sundimi i qiejve dhe i tokës dhe gjithçka që gjendet mes tyre dhe tek ai është kthimi. Ishte ky pra ajeti i Kuranit famlart. Sipas Ibn Ishaqut, kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri thirrje delegacionit të hebrejve dhe i nxiti që ta studionin rreth Islamit dhe i paralajmëroi për ndëshkimin që ata do të merrnin prej Zotit për rrugën e tyre të gabuar, atë hebrejt jo vetëm që e mohuan edhe mësimet e tij. Në atë kohë Hazrat Muaz bin Jabal, Hazrat Saad bin Ubada dhe Hazrat Uqba bin Wahab u thanë: "O hebrejt, pasha Allahun, ju e dini që ishit ju që na thoshit më përpara se do të vinte një i dërguar që do të kishte këto shenja." Atëherë Rafi bin Hurayma dhe Wahab bin Yehuza, pra hebrejt që ishin aty, thanë se ne nuk kemi thënë më përpara këto gjëra. As Allahu i Madhrishëm nuk ka folur me dikë pas Musait alayhis salam dhe as nuk ka dërguar në një libër. Dhe as nuk do të vijë në një tjetër pas Musait alayhis salam si lajmetar. Pra e mohun krejtësisht. Ndërkohë e kishin thënë më përpara muslimanëve. E njëjta është situata e muslimanëve të sotëm, të cilët më përpara e kërkonin me ngulm që të vinte Mesi premtuar sepse ishin përmbushur shenjat, dhe tani që ai ka ardhur, thonë se jo, nuk do vi më njeri. Një tjetër sahabi ishte Hazrat Habib bin Aswad.
Hazrat Habib bin Aswad bin Saad ishte sklavi i liruar i fisit ansarve Banu Haram. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Ai nuk pati ndonjë fëmijë, ai njihet edhe me emrin Khubayb. Tjetër sahab ishte Hazrat Husayma Ansari. Ai vinte nga fisi Banu Ashja, i cili ishte aleat me Banu Ghanem. Ai mori pjesë duke përfshirë edhe betejën e Bedrit dhe betejën e Uhudit, në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai ndroi jetë në periudhën e Hazrat Muawiya bin Abi Sufjanit. Sahabi i radhës është Hazrat Rafi bin Harith. Emri i tij i plot ishte Rafi bin Harith bin Sawad. Ai vinte nga fisi Ansarve Banu Najjar. Ai mori pjesë në të gjitha betejat me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë betejën e Bedrit dhe betejën e Uhudit dhe betejën e Hendekut. Ai ndroi jetë në gjatë kalifatit të Hazrat Osmanit radhiyallahu anhu. Hazrat Rafi bin Harith kishte një djalë që quhej Harith. Hazrat Rakhila bin Thalaba Ansari ishte një sahab tjetër që mori pjesë në betejën e Bedrit. Ai njihet edhe me një emër tjetër, Rakhila, madje disa thon Rajila, disa thon Zahila. Babai i tij quhej Thalaba bin Khalid. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Ai vinte nga një fis, pra fisi Khazraj, një degë saj Banu Bayadha. Ai mori pjesë edhe në betejën Safain bashkë me Hazrat Ali radhiyallahu anhu. Një tjetër sahab ishte Hazrat Jabir bin Abdullah bin Rayab. Hazrat Jabiri njihet një ndër 6 ansarve që pranuan islamin në Mekë. Hazrat Jabiri mori pjesë në betejën e Bedrit, në Uhud, në Hendekun dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai transmetoi edhe disa hadithe përmes profetit sallallahu alaihi wasallam. Thuhet që në bejtin Uqba të parë, 6 ansarët që pranuan islamin, njëri prej tyre ishte pikërisht sahabi në fjalë. Kur këta natën e Uqbas së parë e takuan profetin sallallahu alaihi wasallam, profeti pyeti për prejardhjen e tyre dhe ata ishin Asad bin Zarara, Auf bin Harith bin Rifa'a bin Afra, dhe Rafi bin Malik bin Ajlan, dhe Qutba bin Amir bin Hadida, dhe Uqba bin Amir bin Nabi bin Zaid, dhe Jabir bin Abdullah bin Rayab. Të gjithë e pranuan islamin, u kthyen në Medinë dhe Medinasve u treguan rreth profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe bën da'wa në mesin e tyre. Hazrat Sabin bin Akram bin Thalaba ishte një tjetër sahab i betejës së Bedrit. Emri i tij plot ishte Thabit bin Akram bin Thalaba bin Adi bin Ajlani. Ai vinte nga fisi i ansarve Qabila bin Amr bin Auf, aleati i këtij fisi në fakt. Ai mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë edhe betejën e Bedrit. Kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam briti në Medinë dhe atëherë Asim bin Adit i dha pjesën e xhamisë që të ndërtonte një shtëpi atje. Asimi tha që i dërguari Allahut nuk mund të ndërtoj dot tu shtëpinë në një vend ku Allahu i Madhrishëm i dha të dërguarit të tij për një qëllim. Edhe pastaj tha, jep janë këtë tokë Thabitit bin Akram, sepse ai nuk ka në një shtëpi. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam Thabitit ja dha këtë pjesë. Ndoshta bëhet fjalë për një pjesë të ngjitur me tokën e xhamisë, ose ndoshta ishte toka më e afërt me xhamin. Përkthyesit kanë përkthyer thjesht fjalë për fjalë, disa gjëra kanë nevojë edhe të sqarohen, kështu që do t'i thoshja zyrës së kërkimeve që kur të më dërgojnë këto, të mos më dërgojnë thjesht për të përkthyera sikur bëjnë përkthimet nxënësit e shkollës, por edhe kontekstin. Në betejën Muata, Hazrat Abdullah bin Rawaha
u martirizua dhe pastaj ishte pikrisht Hazrat Sabin bin Akram që ngriti flamurin e Islamit. Ai tha që caktoni një komandant me mesin e tyre. Njerëzit thanë se ne ju caktojmë. Ai tha se unë nuk jam për këtë detyrë. Atëherë njerëzit zgjodhen Hazrat Khalid bin Walidin për këtë, edhe kjo përmendet edhe në Ibn Hisham. Në histori thuhet që në gjatë betejës së Mautas, kur muslimanët panë ushtrinë kundërshtare, duke parë numrin dhe madhështinë e saj ushtrie, e kuptuan që ata nuk mund t'i bënin dot ballë. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu tregon që unë vetë kam qenë prezent në këtë betejë kur armiku u afrua, ne pam që numri i ushtrisë kundërshtare ishte jashtëzakonshme, qoftë nga pajimet luftarake, qoftë nga pajimet si Floriri, Mandafshi dhe shumë gjëra tjera. Edhe unë ushtanga edhe i thash Sabit bin Akramit që është një hata. Hazrat Sabiti tha që ti pas ke parë luftën kundërshtare, por ti nuk e qenë me ne në betejën e Bedrit. Ne edhe atje nuk fituam betejën për shkak të numrit ton të vogël, por vetëm për shkak të bekimit të madh prej Zotit. Edhe këtë sot thaj, kështu do të ndodh. Gjatë kohës së Hazrat Abu Bekrit, Hazrat Khalid bin Walidi u nis me urdhrin e kalifit të kohës për të ndeshur me renegatët. Kur Khalid bin Walidi mbriti në vendin e quajtur Rawana, ai dërgoi Ukasha bin Muhsin dhe Thabit bin Akram për të marrë informacione. Dhe ata kalorës kuajt e tyre quheshin Al-Zaram dhe Al-Mahbar. Sidoqoftë, këta dy kur dolën përpara u ndeshën me dy informues të tjerë të palës kundërshtare që ishin Tulejha dhe vllai i tij. Të dy palët u ndeshën dhe muslimanët u martirizuan. Pra edhe Ukasha edhe sahabi në fjalë u martirizuan. Një tjetër rrëfim i kësaj ngjarje është nga Abu Waqid al-Laysuwi, i cili thotë që ne ishim 200 ushtar që ecnim nën komandën e Zaid bin Khatabit dhe mbrapa vinte ushtria e kryekomandantit Khalid bin Walidit. Para nesh ishin Ukasha dhe Thabiti, të cilët merrnin informacione dhe na tregonin. Kur kemi mbritur të ta, ne i gjetëm të vrarë, na erdhi shumë keq dhe pritëm derisa të vinte Khalid bin Walidi. Ai pa dhe na u porositi që t'i varrosnim, po me ato rrobat e tyre të gjakosura. Gjithashtu thuhet që më vonë Tulejha e pranoi Islamin në kohën e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu. Hazrat Omeri, kalifi kohës, i tha që unë nuk mund të dua ty sepse ti ishe shkak i martirizimit të Ukashës dhe Stabitit. Pra ky që i vrau dy musliman, Tulejha, e pranoi Islamin edhe gjatë kohës Hazrat Omerit, Hazrat Omeri i tha pikrisht këtë fjalë. Atëherë Tulejha tha: o emiri i besimtarve, Allahu i madhrishëm atyre u dha nderin e dëshmorëve me duart e mia. Hazrat Thabit nuk pati ndonjë fëmijë. Muhammad bin Umari thotë që Thabit u martirizua nga Tulejha në vitin 12 pas hijretit në vendin e quajtur Bedaha. Sahabi i radhës i betejës së Bedrit ishte Hazrat Salma bin Salama, i cili ishte ansari edhe vinte nga fisi Banu Ashar i fisit Aus. Kur i dërguri Allahut sallallahu alaihi wasallam do të mbrinte në Medinë, ai ishte ndër të parët që e pranoi profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai mori pjesë edhe në bejtin Uqba, bejtin e parë edhe në bejtin e dytë të Uqbas. Gjithashtu, duke përfshirë betejën e Bedrit,
ai mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Omeri radhiyallahu anhu në kohën e kalifatit të tij atë e caktoi guvernator të Yemamas. Sipas Umar bin Qatadas, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi vëllazëri mes Salma bin Salamas dhe mes Abu Sabra bin Abi Raham. Ndërsa sipas Ibn Ishaqut, kjo vëllazëri ka qenë mes Salma bin Salamas dhe Hazrat Zubair bin al-Awamit. Ka një ngjarje të fëmirisë të tij, të cilën ai vetë rrëfeu, thotë që kur kam qenë i vogël, disa njerëz të fisit tim ishin ulur dhe ndërkohë kaloi pranë nesh një dietar hebre, i cili na tregoi rreth kiametit, rreth llogaridhënies, rreth xhenetit dhe xhehenemit, dhe na tha që ju që jeni idhujtar do të hidheni në xhehenem, dhe ne nuk e pranonim. Ai na thoshte që do të ringjallemi dhe ne thoshim se si mund të ringjallemi pas vdekjes. Pra këta idhujtar nuk kishin koncept të ringjalljes, pra të botës tjetër. Kështu që pastaj ne pyetëm se cila shenja e kësaj, edhe ai na tregoi duke drejtuar drejt jugut, pra drejt Mekës dhe Yemenit, tha që do të vijë një profet edhe do t'ju tregoj. Ne tham, kur do të vijë ai? Ai më tregoi, më drejtoi gishtin drejt meje dhe na tha që nëse ky djalë do të jetojë, do ta gjejë atë profet. Hazrat Salma thotë që nuk kaluan shumë vite që ne morëm vesh për ardhjen e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe ne të gjithë e pranuam atë. Dhe nga ajo gjendje që ishim idhujtar, tani ishim bërë musliman. Dhe në atë kohë edhe ai dietar hebrej ishte i gjallë, por vetëm Gazilia nuk e pranoi profetin. Ne shkuam tek ai dhe i tham se ishe ti që na tregoje për ardhjen e këtij profeti. Mirë po, ai tha që jo, ky nuk është ai profet që ju thosha, duhet të ishte dikush tjetër. Dhe më në fund, po në këtë gjendje ai vdiq. Në kohën e Hazrat Usmanit radhiyallahu anhu, kur ngritën krye shumë trazira, sahabi në fjalë u mënjanua, pra kaloi në vetmi vetëm për të adhuruar Zotin e Madhrishëm, që të ishte larg këtyre trazirave. Ka disa thonje të ndryshme në lidhje me vdekjen e tij. Disa thonë ai ndroi jetë në vitin 34 pas hijretit, e disa të tjerë thonë në vitin 45 pas hijretit. Ai ndroi jetë në moshën 74 vjeçare. Një tjetër sahab i betejës së Bedrit ishte Hazrat Jabir bin Atiq, bashkë me duke përfshirë pra betejën e Bedrit, ai mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai jetoi në Medinë deri në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, pra derisa të ndroi jetë profeti sallallahu alaihi wasallam. Nofka e Jabir bin Atiqit ishte Abdullah. Ai kishte dy djem, Atiq dhe Abdullah, dhe një vajzë, Ummi Thabit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi vëllazëri mes Jabir bin Atiqit dhe mes Khabab bin Aratit. Në çlimin e Mekës ai mbante flamurin e Banu Muavijas bin Malikut. Jabir bin Atiq ndroi jetë në vitin 61 pas hijretit, në periudhën e Yazid bin Muavijas. Hazrat Sabit bin Thalba ishte një sahab tjetër i betejës së Bedrit, që gjithashtu quhe Thabit bin Jezer. Ai mori pjesë bashkë me 70 ensar në Uqba të dytë. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit, në betejën e Uhudit, në Hendekun, në Hudejbian, në Khejberin dhe në çlimin e Mekës, dhe gjithashtu dhe në betejën e Taifit, dhe pikërisht atje ai ndroi jetë. Hazrat Sabiti, babai i tij quhej Hazrat Salaba, edhe babë e birë të dy bashkë morën pjesë në betejën e Bedrit.
Hazret Suhail bin Wahab ishte një tjetër sahab I betesë së Bedrit. Emri I tij plot ishte Hazret Suhail bin Wahab bin Rabi'a bin Amr bin Amir Quraishi. Nana e tij quhej Dad, mirëpo ajo ishte shquar me emrin Bejza. Dhe për këtë arsye edhe ky sahab quhej Ibn Bejza. Kështu që në libra përmendet emri I tij Sahel bin Bejza. Ai vinte nga fisi Banu Fehr I Qurayshve. Ai e pranoi Islamin në fillimet e Islamit, pra në periudhën e parë. Pasi e pranoi Islamin, mbërgoi në Abisini dhe qëndroi atje derisa Islami filloi të proklamohej hapur në Mekë dhe u kthye dhe më pas e mërgoi në Medinë pas mërgimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vllai I tij, pra Hazrat Safwan bin Bajza, gjithashtu mori pjesë në betejën e Bedrit bashkë me të. Kur ai mori pjesë në këtë betejë, ishte 34 vjeçar. Mori pjesë edhe në betejën e Uhudit, në Khandek dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai kishte edhe një vëlla tjetër të tretë që quhej Sahal, I cili gjithashtu mori pjesë në betejën e Bedrit, por nga krahu I idhujtarëve. Por Allama Ibn Hajar Asqalani thotë që Sahli pranoi Islamin në Mekë, mirëpo e mbajti të fshehur Islamin e tij përpara Qurayshve. Qurayshët e morën me vete në betejën e Bedrit dhe aty ai ra rob. Dhe Hazrat Ibn Masudi dëshmoi që e kishte parë në Mekë duke falur namazin dhe për këtë ai u lirua. Ai ndroi jetë në Medinë dhe I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam fali gjenazën e tij, pra edhe të Sahlit edhe të Suhail bin Bajdait në xhami. Hazrat Suhail bin Bajza tregon që I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në udhëtimin drejt betejës së Tebukit e kishte hipur në kafshën e tij mbrapa tij dhe gjatë rrugës I tha: "O Suhail", dhe e tha 3 herë, dhe të treja herët ai tha: "Ja ku jam, o I dërguari I Allahut." Dhe njerëzit e tjerë dëgjuan edhe ata ju afruan, edhe ata që ishin afër edhe ata që ishin larg, pra ishte një mënyrë që t'i mblidhte edhe njerëzit e tjerë. Dhe pas asaj profeti sallallahu alaihi wasallam tha që kushdo që thot që dëshmon se Allahu është I vetëm dhe nuk ka zot tjetër përveç atij, zjarri I xhehenemit nuk do ta prek atë. Dhe tha, Allahu do ta bëj zjarrin e xhehenemit të ndaluar që ta prek atë. Tani kjo ngjarje përmendet në librat e historisë, edhe këtë e lexojnë muslimanët. Mirëpo pra veprojnë kundër kësaj porosie të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Anasi radhiyallahu anhu tregon që ne nuk kishim ndonjë pije tjetër alkolike përveç pijes që quhej fazih, edhe që nxirre nga hurmat. Dhe tregon ngjarjen që isha unë që thot që unë pra I vetë tregon që unë I jepja Abu Telhas dhe filanit këtë pije që të pinin, ndërkohë erdhi lajmëtari dhe tha që a nuk keni dëgjuar që alkooli është bërë I ndaluar? Atyre që unë u jepja këtë pije, ata thanë që rrëzojnë shtambat e alkoolit. Atëherë ne I rrëzuam me njëherë sapo I dëgjuam lajmëtarin. Dhe njerëzit këta pra që po pinin nga duart e mia këtë pije, kur nuk më kërkuan më atë pije dhe as nuk kanë zënë në gojë këtë pije alkolike. Sipas një hadithi tjetër, Hazrat Abu Talha bashkë me të ishte edhe Hazrat Abu Dajana dhe pikrisht Hazrat Suhail bin Bajza që pinin alkool atë ditë. Duke u kthyer nga betejë e Tebukut, pra në vitin 9 pas hijretit, ai ndroi jetë dhe I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam fali gjenazën e tij në xhami.
Hazrat Abad bin Abdullah bin Zubair tregon që kur ndroi jetë Hazrat Saad bin Abi Waqasi, Hazrat Aisha radhiyallahu anha tha që kaloi një gjenazën e tij në xhamin që edhe unë t'i bashkohem në namazin e gjenazës. Atëherë njerëzit u xhuditën, u habitën se si ta sjellin gjenazën në xhami. Atëherë Hazrat Aisha tha se sa shpejt njerëzit harrojnë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam fali gjenazën e Suhail bin Baydaut në xhami. Pra ata mendonin që gjenazën duhet ta falin jashtë xhamis në ndonjë fushë të hapur, por Hazrat Aisha radhiyallahu anha u rregulloi gabimin. Hazrat Tufail bin Harith ishte një sahab tjetër i betejës së Bedrit. Vllai i tij Hazrat Ubeda dhe Hazrat Hasib gjithashtu morën pjesë në betejën e Bedrit, në betejën e Hendekut dhe në të gjitha betejat tjera bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazërinë mes Tufail bin Harithit dhe mes Munzir bin Muhammedit dhe sipas disa rafimeve të tjera mes atij dhe mes Hazrat Sufyan bin Nasrit. Ai ndroi jetë në moshën 70 vjeçare në vitin 32 pas hijretit. Një sahabi tjetër i betejës së Bedrit ishte Hazrat Abu Sulaid Usaira bin Amr. Usaira bin Amr ishte emri dhe titulli i tij ishte Abu Salid. Pra ai njihe me emrin Abu Salid. Babai i tij ishte Amr, edhe ai ishte shuar me titullin Abu Kharja. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai vinte nga Khazraj, nga dega e këtij fisi Adi bin Najjar. Babai i tij Abu Kharja Amr bin Qais gjithashtu ishte sahab. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit, siç u thash. Djali i tij Rafen, që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam na ndaloi mishin e gomarit dhe në atë kohë ne po gatuanim. Në tenxhere ishte mishi i gomarit që po gatuhe dhe ne erzuam tenxheren. Sahabi i radhës i betejës së Bedrit që do të përmend sot është Hazrat Salaba bin Hatib Ansari, i cili vinte nga Banu Amr bin Auf. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Ai, siç u thash, vinte nga fisi Aus, i dega i fisit Aus Banu Amr bin Auf. Dhe sipas disa rafimeve ai mori pjesë edhe në betejat e tjera bashkë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ka një rafim nga Hazrat Amama Bahli që Salaba bin Hatib Ansari erdhi tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkoi që o i dërguari i Allahut, lutuni që Zoti të më jap pasuri. I dërguari i Allahut shprehu keqardhje dhe tha që sa pak njerëz ka që falenderojnë dhe arrin ta menaxhojnë pasurinë e tyre dhe nuk bëri dua për të, nuk bëri lutje për të. Ai erdhi përsëri dhe tha o i dërguari i Allahut, lutuni që Zoti të më jap pasuri. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, nuk të mjafton modeli im për ty që ti kërkon pasuri? Dhe tha, pasha atë Zot në dorën e të cilit është jeta ime, nëse unë i them malit që ai të bëhet për mua prej ari ose argjendi, ai kështu do bëhet, por unë nuk e bëj këtë dua, këtë lutje, sepse nuk është mirë që të kesh dashuri ndaj pasurisë. Ai erdhi për herë të tretë dhe tha, o i dërguari i Allahut, lutuni për mua që Zoti të më jap pasuri. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u lut, o Allah, jepi Thalabaut pasuri. Rafimtari thot që Thalabau në atë kohë kishte shumë pak dhi, ka shumë bereqet ra prej Zotit në baktin e tij, sa që ato u shumuan sikur shumohen insektet njëherë. Pra, pas kësaj ndodhi që për shkak të menaxhimit të baktisë shumë, ai nuk vinte më për namazin e drekës dhe të ikindis. Kur shtuan akoma më shumë baktit, nuk vinte më as për namazin e xumas. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam pyeste për njerëz të ndryshëm dhe një ditë pyeti edhe për Thalabaun, se ku është? Njerëzit thanë se o i dërguari i Allahut, ai ka kaq shumë bakti sa që
nuk ka më kohë që të vi për namazin e xumas. Sidoqoftë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam shprehu keqardhje për të. Dhe shprehu 3 herë keqardhje për të. Dhe kur zbriti ajeti për zakatin, që besimtarët të japin zakat, atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam caktoi 2 burra dhe nisi që të kërkonin zakat besimtarëve. Ata shkuan te Thalabau. E Thalabau tha, pra nuk e dha zakat dhe tha që ju kaloni së pari tek njerëzit e tjerë dhe pastaj në fund kthehuni tek unë dhe do të flasim. Ata njerëz thonë që ne kaluam edhe tek tjerë. Ishin disa, njëri prej tyre thot ishte njëri prej tyre që na dha deven më të mirë që kishte. Ne i tham nuk të kërkojmë deven më të mirë për zakat. Por ai tha se e di që nuk po më kërkoni, por unë dëshiroj ta jap. Është një histori e gjatë dhe më në fund Thalabau nuk e dha zakatin. Atëherë ata erdhën tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe raportuan. Në atë kohë Allahu i madhrishëm i zbriti profetit sallallahu alaihi wasallam ajetet e sures Tauba, pra ajetin 75 deri në 77, ku ai thot: "Dhe ka edhe të tillë prej tyre që i premtuan Allahut, po të na jap Allahu diçka prej bekimit të tij, ne patjetër do të japim lëmosh." Edhe vazhdojnë ajetet deri tek bima kanu yakdhibun. Pra e kushtëzuan dhënien e zakatit me mirësitë e Allahut. Në atë mbledhje ndër pranishmit ishte edhe një afërmi e Thalabaut. Ai u qua dhe shkoi te Thalabau dhe i tha: "Mirë ti o Thalaba, Zoti i Madhrishëm ka dërguar profetit sallallahu alaihi wasallam, i ka zbritur këtë ajet." Thalabau u qua dhe shkoi tek i dërguari Allahut dhe tha: "O dërguari i Allahut, pranoni zakatin nga ana ime." Ai tha, profeti tha se: "Jo, tani më Zoti më ka ndaluar të pranoj zakat prej teje dhe nuk pranoj më." Ai u kthye i dështuar. Ai erdhi edhe në kohën e Hazrat Abu Bekrit dhe i tha: "O kalifi i Allahut, pranoni zakatin prej meje." Edhe Abu Bekri nuk e pranoi. Erdhi në kohën e Omerit, edhe Hazrat Omeri tha që një gjë që nuk i ka pranuar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, kush jam unë që ta pranoj? Erdhi edhe në kohën e Osmanit radhiyallahu anhu, por edhe Hazrat Osmani nuk e pranoi dhe pikërisht në kohën e tij ai ndroi jetë. Tani kjo ngjarje është në lidhje me një sahab që ka marrë pjesë në betejën e Bedrit. Pra nga njëra anë kemi sahabin e betejës së Bedrit, edhe për gjithë sahabët e Bedrit i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka dhënë lajmin e mirë që ata do të jenë xhenetli. Nga ana tjetër kemi këtë rrëfim që Zoti i Madhrishëm i paska zbritur një ajet që nuk do t'i pranohe zakat prej tij. Si ka mundsi? Duket se rrëfimi është për dikë tjetër. Kështu që unë kur e kam studiuar këtë, kur e kam lexuar, edhe mua më erdhi në mendje, edhe lexova edhe sqarimin e Allama Ibn Hajar Asqalanit. Ai e trajtoi këtë ngjarje në një libër të tij dhe tha që kjo ngjarje, nëse është e vërtetë dhe duket se është e vërtetë, atëherë kemi të bëjmë me një ngatëres emrash, sepse ka një person tjetër, po Ensari, i cili ishte Thalaba, pra ishte Thalaba bin Abi Hatib, kurse ky është Thalaba bin Hatib. Sepse Allama Hajar Asqalani thotë se ne nuk mund të dyshojmë tek sahabët e betejës së Bedrit, sepse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka dhënë lajmin e mirë për ta. Dhe ai gjithashtu shtoi duke i referuar Ibn Qalbi, që i cili thotë që ky sahabi tjetër, pra Ensari, që quhe Thalaba bin Abi Hatib, ishte ai me të cilën kishte ndodhur kjo ngjarje dhe ai në librin e tij rrëfen gjithë këtë ngjarje që sapo ju lexova, që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, domethënë tha këtë fjalë për të. Dhe duke treguar këtë ngjarje tregon që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë për sahabët e Bedrit dhe sahabët e Hudejbias që ata nuk do të futen në xhehenem, nuk do t'i prek zjarri i xhehenemit. Madje kemi edhe një hadith kutsi ku
Allahu I Madhrishëm I tha profetit sallallahu alaihi wasallam që sahabët e Bedrit le të bëjnë çfarë të duan tani, sepse ata janë të falur. Kështu që pozita e tyre është aq e lartë sa që Allahu I Madhrishëm nuk mundet që më vonë tua shpërblej me hipokrizinë në zemrat e tyre. Sepse ai që ka hipokrizi në zemër nuk mund ta gëzojë xhenetin. Dhe kështu që gjithçka që zbriti jo për sahabin e betejës së Bedrit, por për dikë tjetër. Dhe kështu që Hazrat Salaba nuk ishte, pra sahabi I betejës së Bedrit nuk ishte ai me të cilën ndodhi kjo ngjarje, ishte tjetër. Hazrat Salaba I betejës së Bedrit ndroi jetën në betejën e Uhudit. Dhe ai që u përmend në këtë ngjarje ishte Salaba bin Abi Hatib. Pra sahabi I betejës së Bedrit ishte Salaba bin Hatib, ndërsa personi I kësaj ngjarje ishte Salaba bin Abi Hatib. Dhe këta janë dy persona të ndryshëm. Pra ky është një keq kuptim që erdhi për shkak të ngjashmërisë emrave të dyve. Ai mund të ketë, pra ky I fundit mund të ketë bërë një gjë të tillë. Sidoqoftë, Allahu e shpërbleft Allama Ibn Hajar Asqalanin, I cili e sqaroi mjaft mirë këtë çështje dhe largoi dyshimin që mund të veshë një sahabi të betejës së Bedrit. Një sahab tjetër I betejës së Bedrit ishte Hazrat Sa'd bin Usman bin Khulda Ansari. Sipas disave emri I tij ishte Sa'id bin Usman. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit, siç ju thash. Ishte ndër ata që ju lëkundën këmbët në betejën e Uhudit dhe më pas Allahu I Madhrishëm zbriti falje, pra ajet për faljen për të gjithë ata. Ai ishte vllai I Uqbas. Njëherë I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam në vendin e quajtur Hurra, mbriti tek pusi I Har, I cili I përkiste pikërisht këtij sahabi, dhe ai e kishte lënë djalin e tij Ubada atje, dhe Ubada nuk e njohu profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur u kthye pra sahabi në fjalë, edhe Ubada I tha se kishte ardhur një njeri me këtë pamje, ai tha që ishte pikërisht ai profeti sallallahu alaihi wasallam, kështu që Ubada menjëherë shkoi me vrap dhe takoi profetin sallallahu alaihi wasallam dhe atëherë I dërgoi sallam dhe u gëzua dhe vendosi dorën në kokën e tij dhe bëri dua për të. Hazrat Sa'd bin Usmani ndroi jetë në moshën 80 vjeçare. Sahabi tjetër I betejës së Bedrit ishte Hazrat Amir bin Umayya, që ishte babai I Hazrat Hisham bin Amirit. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe ndroi jetë, pra ra dëshmor në betejën e Uhudit. I vinte nga Banu Adi bin Najjar. Hazrat Hashim bin Amiri tregon që I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur po varroste dëshmorët e betejës së Uhudit ishin shumë, atëherë I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se bëni një varr të madh dhe varrosni 2 ose 3 sahab. Ai që ti më shumë Kur'anin varrosni atë të parin. Hazrat Hashim bin Amir thotë që babai im ishte I pari që u varrose dhe pas atij u varrosën në të njëjtin varr 2 të tjerë. Hazrat Amir djali I tij Amir, pra Hishami, I bisedoi me Hazrat Aishën. Hazrat Aisha tha se njeriu mirë ishte babai jot. Ai nuk pati pasardhës të tjerë. Hazrat Amr bin Abi Sarah ishte një sahabi I betejës së Bedrit. Sipas Waqdiut, emri I tij ishte Muamr bin Abi Sarah. Ai vinte nga Banu Harith bin Fahr, pra fisi, dhe titulli ishte Abu Sa'id. Ai ndroi jetë në vitin 30 pas hijretit në Medinë në kohën e Hazrat Usmanit. Vllai I tij Hazrat Wahab bin Abi Sarah ishte ndër mërgjimtarët e Abisinis dhe të dy morën pjesë në betejën e Bedrit, pastaj edhe betejën e Khendekut dhe në betejë të tjerë. Edhe ai nuk pati pasardhës. Pastaj sahabi tjetër është Asma bin Husain, I cili vinte nga fisi Banu Auf, pra nga Khazraj. Vllai I tij Khubayl bin Wabra njihet me emrin e gjyshit të tij.
ai mori pjesë pra në betejën e Bedrit, më pas disa kanë kundërshtuar dhe thanë se ai nuk kishte marrë pjesë në betejën e Bedrit, sidoqoftë. Sahabi tjetër ishte Hazrat Khalifa bin Adi, ka thënie të ndryshme për emrin e tij, disa thon Khalifa bin Adi, disa thon Khulaifa bin Adi. Kështu që sidoqë të jetë ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe pastaj edhe në betejën e Uhudit. Ai njihet me emrin Khalifa bin Adi bin Amr bin Malik bin Amr bin Malik bin Ali bin Beaza. Ai pranoi Islamin pak para se të bëhe beteja e Bedrit dhe ishte kështu ndër të parët që domethënë mori pjesë në betejën e Bedrit pa më njëherë pasi pranoi Islamin. Pas betejës së Uhudit emri i tij nuk përmendet në histori dhe pas shumë vitesh del vetëm në kohën e Hazrat Aliut, në kohën kur Hazrat Aliu ishte i zënë në beteja të ndryshme. Ai aty përmendet që ishte bashkëluftëtar me Hazrat Aliun radhiyallahu anhu dhe gjithashtu nuk ka ndonjë të dhënë për vdekjen e tij në librat e historisë. Sahabi tjetër është Hazrat Muaz bin Mirzan. Ai ndroi jetë, ai ra dëshmor në fakt në ngjarjen e Pusit Mauna. Babai i tij kishte edhe emrin Nais, ai vinte nga fisi Hazraj. Sipas disa rrëfimeve ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në Uhud dhe ndroi jetë në ngjarjen e Biri Maunës. Dhe sipas disa rrëfimeve ai nuk jetoi kaq gjatë, por ndroi jetë pas betejës së Bedrit nga plagët. Bashkë me të mori pjesë në betejën e Bedrit edhe i vllai. Pas ngjarjes së Hudejbias, kur Aina bin Hasan sulmoi fisin Ghasfan, pra baktin e fisin Ghasfan, ku ishin edhe baktit e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe më pas e vrau çobanin dhe ja mori gruan dhe iku. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dërgoi një çet ushtarake prej 8 kalorësish. Dhe njëri prej tyre ishte Hazrat Muaz bin Muazil. Ka edhe një ngjarje tjetër në këtë, që ndërta ishte Hazrat Abu Ayyash gjithashtu, dhe Abu Ayyashit i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që ti kalin tënd jepja një kalorësi të mirë. Abu Ayyash i tha se un jam o i dërguari Allahut kalorësi më i mirë ndër këta. Dhe më pas thot Abu Ayyashi që un sa unisa nuk kisha kaluar shumë larg sa që kali më rrezoi mua. Abu Ayyashi thot që un rash në mendime që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë dhe ndodhi kjo. Dhe kështu që atëherë mendoj që t'ja jep te kalin dikujt tjetër. Ndërsa sipas Banu Zarikit i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vet i dha kalin Muaz bin Muazilit ose Aiz bin Muazit. Hazrat Saad bin Zaid al-Ashari ishte një sahabi tjetër i betejës së Bedrit që ishte ensari dhe vinte nga fisi Banu Abdul Ashar. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe sipas disave mori pjesë edhe në Beitin Uqba, pastaj edhe në betejën e Uhudit, në Khandek dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në ngarkim të tij dërgoi të robëruarit e Banu Qurayzas. Ai shkoi në Najd dhe bleu kuaj dhe armë për muslimanët. Sipas rrëfimit, Saad bin Zaid bleu një shpatë nga një Najrani dhe i dhuroi profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe profeti i adhuroi Hazrat Muhammad bin Muslimas dhe tha që lufto me këtë në rrugën e Allahut, dhe kur shikon që muslimanët kanë rënë në kundërshti me njëri tjetrin, godite këtë shpatë në gur dhe ti ruhu nga trazirat dhe mos u përfshi në asnjë trazir bashkë me këtë shpatë. Allahu bëf që muslimanët e sotëm ti zbatojnë këto mësime dhe në vend që ti marrin jetë njëri tjetrit të vendosin paqen në botë. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet këtyre sahabëve dhe na mundsof që të praktikojmë mirësitë, sakrifica dhe sinqeritetin dhe besnikërinë e tyre edhe në jetën tonë.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر